Një dit pas vendimit të Partisë Demokratike të ashtu quajtur e siglës, për të filluar me punën për zgjedhjen e kryetarit të ri, Sali Berisha shpreh se pas këtyre veprimeve fshihet e Tirana. Qëllimi, tha ai, është për të rënuar partinë më të madhe opozitare. Dhe sot nuk ka njeri që në analizën më minimaliste nuk konstaton që është një skenari e Tiranës. Opozita shqiptare është në një përballje të madhe me Tiranën, në një proces qëndrese të pamposhtur ndaj një skenari që synonte zhdukjen e opozisë shqiptare. Përballë gazetarëve komentoi dhe vendimin e Kolegjit Zgjedhor për rivotim në bashkinë Rrogozhinës. Sipas kreut të ri Semelimi, gjykata duhet të kishte marrë si të pandehur përfaqësuesit e mazhorancës. Në vend se gjykata të kërkonte dënimin si kriminal elektoral të Ulusi Manjes, Erjon Velis dhe drejtorit burgut Rrogozhinës që stisen në kundërshtim me ligjet për të ndryshuar rezultatin. Tensionet në veri të Mitrovicës nuk mbetën jashtë vëmendjes së tij, ku akuzohet se Rama është i angazhuar por aq sa Vučić për ndarjen e Kosovës. Mos u çuditni ju kur të vrapojnë Beograd me Ismailin dhe t'i sjellin ata në Tiranë, po në kuadrin e këtij skenari, sepse i duhet në çdo kusht të tregojë një peshë për të lehtësuar veten para procesit me Gonigal. Teksa preku dhe takimin në Shqipëri të kryeministrit hungarez, Berisha u shpreh se vazhdon të ketë marrëdhënie të mira me Orban.